mbajt sesioni informues për nxënësit e klasëve të nënta të shkollës fillore Zymer Zeka në fshatin Kaliçan. U gjatë kësaj vizite, nxënësit patën mundësi të informohen rreth profesioneve të ndryshme që ka në shkollën teknike Mithat Frashëri në Gurakoc. Drita Ferati, drejtoreshe shkollës, këtë ditë e konsideron si fest, ku shkollat e mesme të larta i presin nxënësit e klasëve të nënta për të parë punën që bëhet në shkolla. Kjo është, domethënë, një lloj feste që bëhet për çdo vit. Tash më thonë që është veç fest tradicionale ku shkollat e mesme të larta i presin nxënës të klasëve të nënta për me vizitu shkollën edhe me pa domethënë punën që bëhet në përshkolla. Tena është domethënë viti i tretë që po organizohet kjo fest, edhe mendoj që është mjaft e qëllume. Nxënësit vizitojnë shkollën, i vizitojnë punëtorit, kabinetet, shohin prezantimet të nxënësve të shkollave të mesme, edhe mundën me gjithë vetën në një shkollë profesionale. Këtë vitë shkollor, në shkollën tonë është ndërtu edhe qendra e karrierës, kanë pasë mundësi me pa në nxënës të shkollave fillore. Dhe më thonë, qendra e karrierës është ndërtu në bashkëpunim me projektin AITET të Solidar Svisit, edhe është një punë shumë e qëllume. Kemi edhe koordinatorin për orientim në karierë, do më thonë është koordinatori cili ka kry trajnimin për këtë këshillim në karierë për nxënës. Fal punës dhe menaxhimit të mirë të drejtoreshës Ferati, këtë vit në këtë shkollë ka arisi ku shpalosen punët e nxënësve që bëhen gjatë vitit, dhe kjo e bën edhe më atraktive këto vizita. Ajo na tregoi edhe për interesimin e nxënësve të klasëve të nënta që kanë për të regjistruar në shkollën që ajo drejton. Risi këtë vit shkollore kemi edhe puna e nxënësve në për biznese. Do më thonë, krejt klasat e 12-ta kanë kry praktikat profesionale në për biznese, edhe kjo është në bashkëpunim me Solidar Svisin, do më thonë është pagu sigurimi aksidentali i fëmive, është pagu transporti edhe shujta e fëmive nga projekti. Kemi bo marveshje shumë si vjetë me biznes, edhe biznesit janë shumë të interesun për nxënës të shkollave profesionale. So ka interes nga nxënës e klasë të nëndave për më regjistru në këto drejtime që i përveson shkollave në komunën e Istoku si vjetë e kryen në dikon 530 fëmi klasën e nëndë. Unë interesi fëmive është menoj endet shkojnë në për gjimnaze, dhe më thonë nuk edhe pse po menoj që qendrat e karierës tash e kanë këtë punë për mjo të regu fëmive qka munën më bo me shkollë profesionale. Dhe më thonë, një fëmi që e kry një shkollë profesionale diplomohet në shkollë profesionale munët drejt për drejt më kysh në të regu në punës. Do të thot, ajo është, ajo certifikohet për një profesion të caktum, që do më thonë që është përparësi e shkollës ndaj gjimnazeve. Edhe unë e menoj që këtë vit shkollor do të kemë nxënës ma shumë të regjistrum në shkollë profesionale, mirë po me të kohës, me po. Drejtoresh, prej kur është prezentu projekti dyrët e hapura? Po. E deri në sot, a vren nga vitin e vetë që po progres
të rritjes numër në nxënësve? Unë më i më thonë që nga goti për çdo vjet regjistrojmë gotë numër në njajtë në nxënësve në klasën e 10. Nuk, aty këtu është numëri, dikun ka rritje në vite, dikun nështi ka ramje, mirë po jo numëri madhe në nxënësve. Jo numëri madhe në nxënësve. Edhe pse komuna ka numër madhë vogël të nxënësve, është normale që më regjistru që kë numër, është normale. Dhe kërështë edhe dhe qëka për fund? Një mesaj për krejtë fëmitë që e krynë klasën e 9, është shumë më e mirë në qofë se një fëmi certifikohet në një profesion të caktum për të ardhmen e ti, pa më varësisht a shkon në studime, a kyqet drejt për drejt në punë. Me shkollë profesionale mundet më kyqet në punë, mundet më shkon në studime. Mundet të dyja të thëtë, e ardhmja është profesioni, shkolla profesionale. Vebi Zoga i profesor në shkollën fillore në Kaliçan dhe Gurakoc, na tregoj arsyen se pse kanë ardhur për vizitë kjo shkollë. Ai bashkë me nxënësit vizituan të gjitha drejtimet që janë aty, në mënyrë që nxënësit e shkollës fillore të kenë mundësi ta gjejnë veten në ndonjërin prej tyre. Përshëndetje, jam Vebi Zogaj, mësimdhënës në shkollën Zymrëzeka në Kaliçan, për të njëjtën kohë punoj edhe në këtë shkollë. Kemi ardhur me nxënës klasës 9. Kemi ardhur me vizituar shkollën, me pasë si funksionon kjo shkollë, çfarë drejtime i ofron nxënësve kjo shkollë dhe cilat janë kushtet që ofron nxënësve kjo shkollë. Na kanë prit mirë, kemi vizituar të gjitha provilet, jemi të kënaqur, kështu që besoj që ndonjë prej këtyre nxënësve do të jetë në pjesë në këtë shkollë. Ajlina Osmana, nxënësja e shkollës fillore Zymrëzekaj, si shumë nxënës të tjerë, ka ardhur të shoh drejtimet në këtë shkollë. Asaj pëlqen më shumë drejtimi i infermierisë që gjendet në profilet e shkollës. Përshëndetje, unë jam Ajlina Osmanaj, vinë nga shkolla Zymrëzeka, Kaliçan. Sot me shkollën tonë, klasa e 9, kemi ardhë në shkollën Mithat Frashëri në Gjirokovës. Këtu kemi ardhë me pa drejtimet dhe gjitha fushat. Këtu çdo drejtim ka pas kushtet mira, po besoj mjekësia më ka pëlqyer më shumë, ka pas shumë gjëra të mira. Ka një klasë të nën, kemi ardhur me informacione me pa, që filluan aktivitetet në shkollën tuaj. Na prezanto, cila është klasa jo që jemi për në një këtu dhe cili drejtim është? Mirë se keni ardhur, në do të të shumë suksese. Na jemi infermeria e përgjithshme, drejtimi i mjekësi, bashkëpunëtor profesional i infermierisë. Për nxënësit këtu janë klasa e 10. Këta vitin e kaluar kanë qenë në vendin e juve. Jo vitin e ardhshëm punën me kanë në vendin e këtyre. Nëse dikur i besën mjekësia, a është dikur që i besën mjekësia? Jo besën, biologjia, jo besën. Në këtë shkollë gjithashtu për herën e parë është edhe klasa e qendrës për karrierë. Përshëndetje, mirë se vini ardhë. Kjo është profili i informatikës, ta e në zonësat e informatikës, klasa 10. Këtu i kanë bëtë disa punime, cilat tash në zonësat vetë mujmë i demonstru, cilat janë donë normal një farëlloj programimi, edhe me plakat ndryshme. Për shambull, kjo është një plak, në cilin jepet një rezultat, hajde për zonë më në qërë. Këtu jep një rezultat, ta që shuhem rezultatin pra nëse ndryshohet, për shambull, Zymrëzeka, shkolla Zymrëzeka. Me këtë sinjonin këtu të regonë që plaka pra e ka mërë komandën edhe e e për rezultatin cilin na e kërkojmë në plaka.
nuk ka flak, jepet drita e gjelbër të një lidi, kur flaka atëherë sensori na tregon dritën e kushe edhe tregon pra një alarm. Normalisht atë mundet më shtu edhe një zmadhu si zejt, pra që jep me zon, me na tregu se kura flaka ose ka flak, në këtë rast është alarm i zjarët. Këtë kemi një demonstrim tjetër një, po masi s'ka shumë kohë, është një alarmi policisi stimulum, on me levizje pra një, për disa milisekunda në gjyra kuqe, disa në gjyra e gjelbër. Këtu e kemi një, është dhe në 7 segment, që i cili jep numrat prej 0 dhe 9, normalisht me ta mujmë me edhe eksekutuar. Ne jemi të knaqër me pushtet që ne ka jep shkolla, po ashtu jemi të knaqër gjithë klasa me notat që kemi, po ashtu me arsimtarë, me profat, praktikën, po ashtu e majmë në vitin e parë në kemi praktikë, në vitin e dytë kemi një ditë njavë, edhe në vitin e tretë kemi dy herë njavë kemi praktikë, 3 ditë shkollë. Shumë faleminderit. Përsërisht na falë që e pëngum, po patëm dëshirën të vizitu nga pak, ta e në nëndës, Jemi të bosh të ja kontrolu baterin, sa e ka për momentin është mirë 2.2 volt. Ta shë bërë në diagnosifikimin. Aha. Super. So, mjë epikontakt. Epikontakt. Qa të bërështë? Fëllëse. Qërë të ashtu shërëri. Mirë. Të gjitha dhe nëzëns të klasëve të nënta, që ende nuk kanë vendosur se qka të regjistrojnë në shkollë të mesme profesionale. Kanë mundësin më të mirë që të zgjedhë një nga drejtimet e shkollës mesme teknike, Mitat Frashëri në Gurakoc.